Një miqësore luksi mund të quhet pa frikë ajo mes Shqipërisë dhe Italisë, që do të zhvillohet këtë të mërkurë në orën 22:45 minuta në stadiumin Air Albania. Kombëtarja azzurre është aktualisht kampione e Europës, por ajo gjithashtu është një nga skuadrat më të preferuara të tifozëve shqiptar, që shpesh herë kanë parë si ekipin e tyre në kompeticionet e rëndësishme, ku ka munguar kombëtarja shqiptare. Për mbarvajtjen e kësaj ndeshje, policia e shtetit ka hartuar një plan masash, të cilat përfshin kryesisht bllokim rrugësh për rreth dhe afër stadiumit. Bllokimi i këtyre rrugëve do të fillojë në orën 18:00 dhe do të zgjasë deri në përfundim të aktivitetit rreth mesnatës. Policia gjithashtu thekson se sheshi Nën Tereza nuk do të ketë bllokime të lëvizjes, ndërkohë nuk do të lejohet grumbullim apo kalim të tifozëve jashtë itinerarit të caktuar. Po në zbatim të planit të masave, do të ushtrohen kontrole ndaj tifozëve para hyrjes në stadium, për sende të kundralishme si armë, sende të forta, bidona ujë, çadra, çelca metalik, lëndë piroteknike e tjerë. Nga ana tjetër, policia rikthen në vëmendje faktin që nuk do të lejohen të futen në stadium tifozët që në aktivitetet të mëparshme sportive janë identifikuar nga policia si problematik.